Vllaznia si fituesja e Kupës së Shqipërisë do të nisë rrugtimin në Europë këtë të Intermendation ndaj Universitatit Krajova, e vlefshme për raundin e dytë të Conference League-s, që do zhvillohet në orën 21 në stadiumin Loro Boriçi. Në konferencën për shtyp në praktik të kësaj përballje, trajneri Mirel Josa theksoi se ka analizuar mirë kundërshtarin dhe se e njeh atë edhe për faktin se ka luajtur një vit më parë me Laçin. Sa i përket mënyrës së lojës që do të aplikohet Josa, u shpreh se do të çojë një vllazni cinike dhe sulmuese. Jam i sigurt që Vllaznia ka ardhur në gjendje optimale. Luajtja direkt në turin e dytë, mund të them që na ka bërë mirë për faktin sepse kemi pas kohë më tepër për të përgatitur. Jemi mundur të gjitha gjonat të bëjmë rënditjen e dur për të ardhur në formën e dur për këtë neshë. Një tjetër armë plus tek e cila shpreson shumë trajneri Josa është tifozeria, e cila asnjëherë nuk i ka munguar Vllaznisë. Tifozeria është një armë plus për çdo skuadër, është një tifozeri që e njeh futbollin dhe ne do ta bëjmë të, me lojën tonë, ne do ta bëjmë të tifozerit në mbështesë sa më tepër. Për katër anëtarët Josa në këtë konferencë përshtypi ishte edhe kapiteni Gurishta. Them vërtetën, ajo është favorit në letër, favorit me statistika, me buxhet, por në futboll nuk luan buxheti. Nuk luan buxhetin transfer market apo po ka lart të futbollistave. Shpesh herë në futboll fiton ai që jep maksimumin, që jep shpirtin fush. Pas Tiranës, Partizanit dhe Laçit, Vllaznia do të jetë skuadra e katërt që do të tentojë të avancojë në Kupat e Evropës, një nga burimet kryesore financiare për klubet shqiptare, përveç se benefiteve sportive që ka avancimi në këtë kompeticion ndërkombëtare.